Jurihimi kërkon Spakut të më arrestoj, Kreshnik Spahiu reagon për deklaratën e Berishës. Juristi Kreshnik Spahiu komentoi deklaratat e Sali Berishës, i cili pretendon se Jurihim ka shkuar në Spak për të kërkuar arrestimin e tij. Juristi kujtoi për shikuesit dhe akuzat e para 5 viteve që Berisha ka ngritur ndaj ambasadores së Bashkimit Evropian, Romana Vlahutin, njësoj siç po bën tani me Jurihim. Nëse Spaku është, siç thot Berisha, degë e Partisë Socialiste dhe komandohet nga Edi Rama, pse dhe me gjithë kërkesën amerikanëve nuk e arreston Berishën kjo degë? Kush i pengon prokurorët që të arrestoj Berishën nëse e kërkon Amerika e Trumpit, Amerika e Biden dhe Bashkimi Evropian? U shpres Spahiu. Si pas i këto deklarata duhen marrë me rezerva dhe Spak ka një lojë detyrimi moral me publikun që ti thotë të vërtetën nëse ambasadorët Amerikan apo Europian kanë kërkuar apo jo arrestimin e Berishës.